Konflikti mes dashnor sulës dhe Kreshnik Çollakut, që për pak shkoi deri në përplasje fizike në korridoret e kuvendit, Sali Berisha e cilësoi si provokim të deputetët që mbështet Lulzim Bashën. Kreu i themelimit ju referua pranisë së Çollakut në komisionin parlamentar, të cilin opozita po përpiqi ta bllokonte. Çdo deputet që i provokon ata në protest është provokator i ult. Ata deputet të cilët provokojnë kolegët e tyre në protest për një kauzë absolute të drejtë, ata janë provokator të ult. Sigurisht nuk jam për asnjë skem, po njeriu në protest është në protest dhe nuk ka kush të drejtë ta provokojë. Sjelljen e deputetëve të Bashës që nuk e kanë mbështetur aksionin e opozitës, Berisha shpjegon me dosjen e lobimit rus, përmes së cilës mendon se i bëhet presion Lulzim Bashës. Dosje ruse ja mbylli me Gonigal për ta shitur Bashën te Edi Rama. Ai mori para Bashës me Gonigal apo nuk i mori, unë nuk jam në këtë. Por unë nuk kisha dyshim në këtë. Unë jo me kotë kisha shtruar para jush dhe shqiptarëve pyetjen. A mund pyesni veten si ka mundësi ky njeri për cilin ky po hetoi? Ky po hetonte. Ky tani pas 2 vitesh nuk fliste një, nuk e shqipronte emrin e tij. Partia Demokratike e drejtuar nga Basha reagoi përmes dhënëses Mirela Karabina, që në rrjetet sociale shkruan se Megonigal ka pranuar para gjykatës të gjithë operacionin kriminal me qëllim për baltjen e Lulzim Bashës. Përpjekjet e mirueshme për të ricikluar shpifjet e kundërshtarit politik tregojnë hallin e madh të Sali Berishës. Ashtu si nuk e zgjidhi dot hallin me amerikanët dhe britanikët në 2 vjet mashtrime dhe sulme ndaj Lulzim Bashës, ashtu as nuk e fsheh dhe as nuk e zgjidh dot me mashtrimet e Dala Boje, as hallin që ka me SPAK. Sipas dhënëses së Bashës, fushata e Berishës tregon se për interesa personale ai është gati të përgjinishtrojë edhe vetveten.